Pas platformës e cila do të ridimensionoj sektorin e shërbimi, do të flasin tani për një tjetër platform e cila ndimon në marrëdhëniet me klientët, por jo vetëm. Ajo quhet Lingoto, platforma shqiptare e cila ofron kurse profesionale për stafin. Përshëndetje, unë jam Jorina Gjaferaj, bashkë me luese Lingoto. Lingoto është një platform e-learning e dizajnuar për gjitha ato bizneset të cilët duan të investojnë në zhvillimin profesional të stafit të tyre. Fillimisht, Lingoto lindi si një platform për mësimin e gjuhës angleze në kontekst biznesit dhe më pas u zgjerua duke përfshirë një gamë të gjerë kursesh profesionale. E nisur si një platform për t'u ofruar bizneseve kurse në gjuhën angleze për punonjësit e tyre, sot Lingoto ofron kurse të ndryshme profesionale, interaktive dhe të personalizuara në fusha të ndryshme. Janë kurse të përgjithshme, duke filluar nga menaxhimi i burimeve njerëzore, menaxhim biznesi, sipërmarrje, por edhe kurse më teknike të cilat ndalen te pjesa ligjore apo te pjesa financiare e një biznesi. Mund të aksesohen fare lehtë nga platforma, nga website-i. Në momentin që një individ është i interesuar për tilla kurse, mund shkoj dhe ta bëj pagesën online me anë të website-it, ndërkohë që nëse kompania është e interesuar, mund ta dërgojnë edhe një email për na informuar më shumë mbi numrin e studentëve që ajo dëshiron të regjistrojë në platformë dhe po ashtu dhe karakteristikat e kurseve që ata dëshirojnë të kenë. Aktualisht ne jemi prezente në tregun shqiptar dhe atë italian, të them të drejtën, pjesa më e madhe e kompanive që ne kemi gjendur në tregun italian dhe janë kompani të cilat janë në fushën e IT-së dhe teknologjisë. Ajo që e diferencon Lingoto nga platformat e tjera në treg është metodologjia e saj, e bazuar në studime me standardet më të larta, si ato të Universitetit të Cambridge. Metodologjia që ne ofrojmë në platformën tonë është e bazuar në kurse individuale, të cilat ofrojnë sesione një me një, 27 minuta. Është një student dhe një mësues. Mësuesit janë të backgroundeve të ndryshme dhe kjo metodologji është bazuar në disa prej studimeve në Universitetin e Cambridge-it. Pra le të themi një metodologji më e shkurtër është edhe më efikase për pjesën e studentëve. Jo vetëm një platform për të mësuar, por dhe një dritare për profesionistët shqiptar që të ndajnë njohuritë e tyre me kompanitë evropiane, sepse mësuesit në Lingoto janë shqiptar. Po, janë mësues shqiptar të cilët ofrojnë këto kurse, ofrojnë sesionet individuale për studentët italianë, gjithmonë në fushën e biznesit. Jemi edhe në një fazë investimi tani, duke u zgjeruar nga ana e kapaciteteve teknike, në mënyrë që të mbështetemi te teknologjitë Amazon Web Services, në mënyrë që sesionet që ne ofrojmë të jenë të një cilësie dhe më të lartë. Dy startupe me dy vizione, por me një qëllim të vetëm, të ndihmojnë bizneset shqiptare të jenë sa më të suksesshme përmes inovacionit. Alfa Menu duke sjell një ridimensionim të shërbimit dhe Lingoto duke sjell kurse profesionale për stafet në Shqipëri dhe në Evropë. Këto startupe janë një dëshmi që përmes guximit dhe inovacionit e ardhmes sipërmarrjeve shqiptare është plot me sukses. Shihemi në episodin e radhës.